Edhe si vjet për ndirë të 13 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, Drejtoria e Kulturës, Erinis dhe Esportit organizoi turnirin tradicional në volejbol me femrat që punojnë në institucionet publike. Në aktivitetin sportiv ku morën pjesë vetëm 4 ekipe, vendin e parë edhe këtë vit e zuri ekipi i policisë së Kosovës, vendin e dytë qendra kryesore e mjekësisë familjare në Kaçanik, ndërsa në vendin e tretë dhe të katërt u rendetën ekipi i spitalit rajonal të Ferizajt dhe ai i komunës. Pjesëmarrëset thanë se ky turnir tradicional është relaksues për to. Policia çdo vit merr pjesë. E falenderojmë drejtorinë e sportit që çdo vit e organizon për ditë pavarësisë. Çdo që mirë. Lojën e parë që fituam, tash po vazhdojmë tutje. Ne bëjmë vazhdimisht bëjmë aktivitete për arsye se na nevojitet edhe për detyrën tonë. Mirë, po këtu kur të vim, është diqysh pak më emocionuese. Më rëndësi është pjesëmarrja, edhe fund djalët fiton më miri. Është hera e dytë që morëm pjesë në këtë turner, është kënaqësi me marë pjesë, edhe pse kushtet pak të vështira aftoft, po me rëndësi është pjesëmarrja. Kënaqësi është shumë e madhe të morëm pjesë këtu. Drejtoresha e Kulturës, Erinis dhe Sportit, Xhemile Murati Shabane, tha se pavarësisht situatës me pandeminë, nuk kanë dashur që ky aktivitet të mungoj as si vjet. Ajo njoftoi se kanë organizuar edhe turneun dedikuar diasporës. Mënyra organizimit në rrethana pandemike nuk ka qenë shumë e lehtë për të organizuar, megjithatë kemi vendosur si drejtori që ta realizojmë këtë aktivitet, që mos ta humbim traditën që kemi pasur zakonisht. Kemi filluar ta mbajmë edhe si aktivitet edhe gjatë ditëve të diasporës. Porës gjë që nuk e kemi mbajtur vitin e kaluar dhe kjo krejt ka ndodhur për të solidarizuar me ekipën e spitalit, se zakonisht edhe spitali Ferizajt organizon në një ekip dhe me ekipën e policisë së Kosovës të cilët kanë qenë në krye të detyrës për të përballur me pandeminë COVID-19 dhe si shej respekti për ta, nuk e kemi organizuar fare aktivitetin e vitit kaluar dhe këtë vit për shkak që mos ta humbim këtë traditë e kemi pa të arsyeshme, edhe policia e Kosovës, edhe spitali, edhe ekipe tjera kanë qenë të gatshme të marrin pjesë në këtë aktivitet. Në këtë aktivitet tradicional në Ferizaj, sot mori pjesë edhe presidenti i Komitetit Olimpik të Kosovës, Besim Hasani, i cili tha se një aktivitet i tillë do të duhej të organizohej në të gjitha komunat. Pa dyshim se është kënaqësi të jesh në një turne të tillë, sepse kjo ka rëndësi të jashtëzakonshme aktivizimi i vajzave dhe grave të moshës së dytë apo të mesme. Sepse dobishmëria nga të marrurit me sport është jashtëzakonisht e madhe për ruajtjen e shëndetit dhe komuna është duke bërë një punë të mirë, andaj erdhan që në emër të Komitetit Olimpik të përgëzoj, por të njëjtën kohë të shfrytëzoj momentin dhe të ftoj të gjitha komunat të bëjnë një gjatë të tillë, sepse unë e kuptova që për shkak të motit të ftoht, nuk janë këtë vit 8 ekipe, vazhdimisht kanë qenë nga 8 ekipe, nga 10 garuse, si kur t'jenë do thotë janë 80 garuse, si kur të ishin në 30 komuna, 30 hertet do të ishin 2400 gra e vajzat të aktivizuara, dhe këto pastaj do i ftonin edhe në për sportet tjera, dhe sigurisht se kjo do të ndikonte në mirëqenjen e secës vajzë dhe grua. Për ndirë të 13 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, Drejtoria e Kulturës gjatë ditës së sotme ka organizuar edhe aktivitete letrare, ekspozitë kolektive, ndërsa aktivitete janë paraparë që të mbahen edhe nesër më 17 shkurt.